Mirë, për më shumë do të kem në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente nga Riga e Letonis gazetarin Tami Kona. Zoti Kona, përshëndetje. Faleminderit që jeni në Euronews Albania. Përshëndetje. Fillimisht, cilat janë pritshmëritë tuaja për ndeshjen e sotme? Sa shanse ka të ecë më tej Partizani? Skuadra jonë kampione e Partizani, sigurisht, mbas dy ndeshjeve të para, mbas bate Barisovi dhe skuadrës Andorës, mbas eliminimit që bërim skuadrës Andorës, sigurisht sot ka një ndeshje, do thoja unë, shumë të rëndësishme, ku ashtu si që përmëndët dhe ju dhe në Krorik, e rëndësishme është që Partizani sot të dalë nga stadiumi i Rigës, sa pasi ndeshja do të zhvillohet në stadiumin e Rigës, në kryeqytetin letonez, ndaj kampiones vendaset e Letonisë, që është Valmeras, një skuadrë e re, e formuar vitet e fundit, por që sigurisht për herë të parë është padur dhe kampion në kampionatin letonez, duke mundur kështu të hedhë një hap përpara drejt shumë skuadrave të njohura të futbollit letonez. Po për të kaluar ke pyetja juaj, sigurisht është një ndeshje ku trajneri kroat Zekić ka mbas dy ditësh, pasi siç dihet Partizani prej dy ditësh tërvitet në Letoni, është akomoduar në një nga hotelet më të mira të qytetit letonez të Riga dhe stërvitja ka vazhduar normalisht. Ashtu siç e përmendët ju në kronikë, formacioni ose më mirë të themi gjendja e Partizanit është në kushtet më optimale. I vetmi shqetësim për trajnerin kroat Zekić është mbrojtësi i krahut të majtë Andi Adroj, i cili ka pasur probleme muskulore, ndërsa pjesa tjetër e skuadrës sigurisht që është një gjendje shumë të mirë. Ajo që do të thoja unë edhe për sa i përket kundërshtarit, kemi të bëjmë me një skuadër që nëse do të krahasojmë të paktën ashtu siç raportohet nga agjencia Transfermarkt, ekipi i Valmeras ka një kosto financiare rreth 5 milionë euro ndaj vlerës financiare që ka skuadra e Partizanit rreth 6.2 milionë rreth 6.2 milionë euro. Unë do thoja, kemi përbal një skuadrë, kampioni e Shqipërisë ka përbal një skuadrë e cila, në base do thoja me shumë të drejtë, në base nuk ka shumë lidhje me futbolin letonez, pasi në gjendje në përbërin e 25 futbolistave të skuadrës letoneze, rreth 12 futbolist janë të pombësive të ndryshme, kryesisht futbolista brazilian, senegali edhe nga Kolumbia. Pra që kemi të bëjmë, vetëm në formacionin bazë, me ato duke përmënd, luajnë vetëm 2-3 futbolistë letonez, dhe 8-9 futbolistë të tjerë janë futbolistë Senegal, Kolumbia dhe Brazil. Ajo që është e rëndësishme është që skuadra e Partizanit e ka vlerësuar trajneri Zekić edhe në konferencën e shtypit që bëri dje për gazetarët, ata që shoqërojnë ekipin e Partizanit dhe për gazetarët vendas, sigurisht që kemi të bëjmë një skuadër që nuk ka tashmë, është tjetër gjë, Andora, prezantimi Partizanit ose mirë kalimi turit me skuadrën e Andorës tashmë ka kaluar dhe kemi të bëjmë një skuadër sigurisht që është ndryshe nga futbolli i Andorës, kemi të bëjmë një skuadër që më vërtet ka eliminuar një skuadër si Tripene të San Marinos, por ne do të përballim, e kemi studiuar thot trajneri Zekić skuadrën letoneze, e dim pak a shumë ku janë pikat e forta dhe ajo që është për të vlerësuar, do thoja unë ose për është që anon shumë nga ana e Partizanit, do të thoja dhe gjendë, pasi lojtari kryesor i skuadrës të Letonisë është shitur në markatun e Dirmi tashmë, dhe që ndërmbrojtësi kryesor i skuadrës është i dëmtuar. Janë dy nga futbollistët kryesor të skuadrës të Valmeras, që njëri është... Jep kjo avantazh skuadrës së Partizanit, zoti Kona? Sigurisht, unë do thoja ky është një avantazh për skuadrën e Partizanit, sepse lojtari kryesor kur kemi të bëjmë me formacioni, një nga lojtarët më të mirë të mesfushës ose më mirë organizatori dhe truri i mesfushës të Valmeras, tashmë nuk është pjesë e skuadrës, pastaj ai është shitur jashtë kampionatit letonez dhe qendrombrojtësi një nga lojtarët bazë, kemi të bëjmë me dy lojtarë kryesor. Dhe kjo është një armë e fuqishme për skuadrën e Partizanit, por sigurisht që kemi të bëjmë me një 90 minutë, do thoja unë që do të jetë shumë domethënës për Partizanin për sa i përket ndeshjes së kthimit. Shikoj, Partizani është të pranë ose më mirë, është gati të shkruajë një histori në futbollin, në kampionatin në Superligën shqiptare, pasi mbas prezantimit të mirë që ka bërë Skënderbeu në dy vite mbas u fut në grupet e kompeticioneve europiane, Partizani kërkon të përsëris atë sukses, sepse kalimi turit të Partizanit, marja i një rezultati pozitiv sot në Letoni dhe kalimi kësaj, do të bëjë që Partizani
të rris marketingun, të rris të ardhat monetare dhe të jetë pjesë e play-offit pasi në qovë se a i do të kaloj Valmierën, tashmë dihet që fitusja e çiftit Astana Ludogorets do të jetë në shtari Partizan. Kush humbet nga çifti Astana Ludogorets do të përballet me Partizanin. Dhe në qovë se Partizani do të kaloj në Europë që të eliminohet Astana dhe Partizani të paktën si pas mendimi tim ta ketë më letë me Astanën se se ta ketë me Ludogorets. Por me gjitha të, për të kaluar, ose më mirë, për të shkuar të Astana dhe të Ludogoreci, ne në ratë parë duhet marrë një rezultat pozitiv sot në Deportivo. Për shumë sa, kaloj, sa e para shikoni, okay. Zoti Kona? Shiko, unë ti të them vetëm një gjë, të paktën me Aisa kam parë, të them të drejtën, Partizani në qofë se do t'i referohem takimeve të para me Bate Borisovi, ka bërë një ndeshje të mirë, por u eliminua. Do thoja me Andorën, i kam qenë pjesë e delegacionit edhe në Andorë dhe e kam ndjekur Partizanin. Do thoja me Plot Gojë që Partizani është kualifikuar, ka bërë golat, ka bërë dy fitore, por loja e Partizanit në Air Albania ka lënë shumë për dëshiruar, shka e ka shqetësuar dhe trajneri Kroat Zekić. Ndaj, ajo që do thoja unë, e referuar dhe asaj çka ka bërë kundështari, me të gjitha këto që thash me këto që përmenda më parë, unë di të them vetëm një gjë që sot Partizani sot do të marrë një rezultat pozitiv. E rëndësishme është që ne sot të dalim nga stadiumi i Letonis të paktën me një barazim. E rëndësishme është që mos humbasim, sepse avantazhi i një rezultati pozitiv na jep që në takimin e kthimit, të ndeshjen e kthimit Partizani sigurisht të erë një hapë përpara për të shkuar në fazën e play-offit, ku pastaj play-offi është tjetër gjë, sepse Astana është një tjetër skuadër. Do të thonë, shkalla e vështirësisë nga Andora ke Letonia është rritur dhe sigurisht që po kaloi Letonin për të kaluar te Astana apo Ludogorets, që uroj për mendimin tim që uroj të jetë Astana, pasi Ludogorets është një skuadër më kompetitive. Unë them që Partizani është një nga ato skuadra ku mbas Skënderbeut Partizani ka të gjitha shanset për të përsëritur historinë, që edhe Superliga Shqiptare të jetë pjesë e grupeve të Europa League, do të thotë në fakt të Conference League. Dhe ne urojmë që të ketë një fitore sot nga ana e Partizanit, suksese të gjithë lojtarëve. Faleminderit zoti Kona. Po, shiko, dua të them që e rëndësishme është mos mundemi. Ne rezultat pozitiv për Partizanin është edhe një barazim, fitoria nuk diskutohet që do të jetë shumë entuziastë, por mund të them që sot Partizani ka të gjitha shanset për të marrë ose për të dalë nga stadiumi i Rikës me skuadrën e Valmierës, kampionat e Letonisë me një rezultat pozitiv. Ju falenderoj shumë, faleminderit. Sukses ekipit Partizanit. Ishte kënaqësi.